Jemi rikthyer të dashur miq në programin Artkan në ekranin e Top Channel. Tashmë jemi në këtë pjesë të dytë ku ne si zakonisht ja kushtojmë atë një artisti të ri por edhe një ekspozite të zgjedhur me shumë kujdes nga skena e artit pamor të Tiranës, që ne e titullojmë si ekspozita e javës, sigurisht është shoqëruar me një etyd. Për gjitha këto do të flasim tashmë me të ftuarit e radhës, si un kam kënaqësinë të prezantoj. Bëhet fjalë për Jona Dividin, artiste pamore, piktore, drejtuese Tirana Art. Mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. David Meçani, një artist që unë kam për herë të parë në program, mirë se erdhe. Faleminderit. Davidin fa ka ardhur së bashku me një vepër që ne posaçërisht e kishim lënë për këtë fund viti, në fakt edhe më shumë për Krishtlindje, për t'ju uruar Krishtlindje, sepse shegët janë simbolet kryesore të festave. Shegët quhet edhe tabloja në fjalë që artisti David Meçani e ka sjellë në program. Vaj në Kanavac, 60 dhe 90 janë për masat e saj. E vitit 2022, kjo tablo e freskët, që tashmë ne e prezantojmë me çmimin fillestar 1000 euro. Davidi, nga ana tjetër, është një artist i ri, një artist që prezantohet për të parë edhe në programin ton. Ai ka studiuar dhe është diplomuar në All Masters Academy në Londër. Tashmë prej disa vitesh ushtron edhe aktivitetin në studion e tij, në studion atelier, duhet thënë, por nga ana tjetër, ai është edhe një artist që, si të thuash, jo shumë publik, jo shumë, le të themi, i ekspozuar nëpër studio televizive, dhe ne kemi kënaqësinë që pse jo, ti mirëpresim gjithmonë dhe ti mbështesim artistët e rinj. Piktura, më ke thënë që të ka thirrur që kur ke qenë i vogël, që kur ke qenë një fëmijë, apo jo? Po, pa tjetër, piktura më ka shëshuruar gjatë gjithë, le themi, karierës sime, artistike, po dhe gjatë gjithë jetës time. E kam parë si një shkëputje nga jo e përdiqme, nga rutina e përdiqme, dhe tani, dhe në vazhdimësi, pa tjetër, ajo do është bërë një pjesë e pandashme e jetës time. Qëfar teknika është të pëlqen të eksplorosh më shumë? Kryesisht, kohët e fundit, teknika e vajt në kanavas, është ajo të cilës për i përkushtojë më shumë, pavarësisht se kam eksperimentuar me shumë teknika, akuarel, akrilik, teknika bardezis, lapsit, karbonit, po që ajo që po më tërheq më shumë është teknika e vajt, ndoshta kjo pjesa e klasike, sepse piktura përgjithsisht njihet në teknikën e vajt. Çfarë janë këto shegët e tua? Tek se i shikoj me thënë të drejtën më pëlqen shumë, po e shijoj këtë tablo. Është shumë e këndshme, ka ngjyra, ka këto elemente gjeometrik si rrathët, ka këtë mbulesën e bardhë që bën një kontrast shumë të bukur edhe me sfondin, por edhe me ngjyrën e shegës. Po, ajo që jam munduar të përcjell është ajo që thatë ju, kontrastet, pra kemi shikojnë forma gjeometrike të spikatura, janë katër shegët që rrethojnë këto, le themi, pjesën qendrore dhe fokusin e pikturës, që janë dy shegët e qara, 12 të hapura, dhe rrathës shoqëron edhe tek mbulesa, ku pa tjetër ka viza dhe detaje horizontale, të cilat ndërthuren dhe japin pikturës atë kompozimin natyral dhe syri qarkullon në gjithë pikturën. Nga ana tjetër, sfondi, doja të përmendja, është zgjedhur në një ngjyrë të errët që të nxjerr atë kuqen e flakt të shegëve, ngjyrën e gjakut, në fakt, siç simbolizojnë dhe shegët pjellorinë, jetën, dhe kokrat janë ato që në fakt janë simbol i vërtet i vazhdimësisë së jetës. Pra duke qenë se janë të shumta, patjetër që jeta vazhdon, do kemi më shumë pjellori, më shumë aktivitet. Varësi, do kemi varësi, shpresojmë që të jetë kjo edhe një kartolit varësie për gjithë ju që po na ndiqni të dashur miq këtë vepër kaq të veçantë. Ju mund ta bëni tuajën me të dhënat përkatëse, mund të na gjeni në numrin tonë të telefonit, por mund të na shkruani për gjatë gjithë javës në topchannel.artkant. Jona, teksa e sheh këtë tablo, çfarë ndjesie të përcjell? Në radhë të parë, unë Davidit i uroj shumë suksese, sepse jemi nga ata partizanët që i mbështesim shumë të rinj dhe sidomos kur janë kaq kreativ dhe kanë dëshirë të vazhdojnë me krijimtarinë e tyre, kështu që shumë suksese. Shumë faleminderit. Kurse për sa i përket për më tepër, duke marrë parasysh që vjen edhe nga një shkollim i përgjithshëm dhe jo nga një formim profesional, kështu që vërtet prandaj urova dhe shumë suksese sepse shikoj një dinamik pune ndryshe, një kompozim i cili ka orë të tëra, ka punuar shumë, duket që është një punë e punuar me detaje, kompozimi është i mirë, ka një shtrirje të mirë dhe gjithashtu është i qetë. Por simbolika këtyre ditave, sepse ne jemi në ditë festive, kjo që simboli është shumë i rëndësishëm që dhe Davidi ka përzgjedhur për të sjellë këtu sot. Kështu që këtë simbolik
që sjell vazhdimisht vetëm fat dhe ka shumë besimtar të cilët jo vetëm marrin piktura me shegën kryesisht, por ndërkohë dhe hapin shegën për t'i sjell sa më shumë fat nëpërmjet kokrave të saj. Atë shegën e kemi një ritual që nuk bëjmë kompromis, do ta bëjmë patjetër çdo fillim viti. Po pse shegët, David, doja të të pyesja? Në fakt natyra e qetë është një ndër rrymat e artit që unë preferoj më shumë. Dhe duke qenë se ishte një stin si ajo e dimrit, je pak i kufizuar për dalë në natyrë dhe për të bërë qoftë peisazhe, qoftë dhe portrete në natyrë, dhe unë pështeta më shumë duke punuar në studio. Kjo është një pikturë e bërë me disa seanca, dhe le themi që sfida kryesore ishte sfida me natyrën, pasi ti nuk mund punosh gjatë me frutat, pasi ato kalben, ato nuk e humbasin ato ngjyrën e tyre, freskinë e tyre. Dhe kjo besoj ishte ajo sfida kryesore që pata, është dashur që fillimisht punoj me penelatat më dha, për të vendosur ngjyrat bazë, dhe pastaj këto pjesët e detajeve, kompozimet, po të shikoni ka disa një formë si trekënd që e gjithë piktura, që fokusohet në mes. Është pjesë e kompozimit që ti e ke përshtatur, në futur brënda ati trekënd që të tënë. Është pak e studuar pjesa se si do të vendoseshin kokrat, dhe është punuar gjitha në dritë naturale nga studie.